Çka është perimenopauza? Cilat janë shenjat e perimenopauzës dhe si duhet i presim ato? Perimenopauza është faza para menopauzës që zakonisht femrat në të dyzetat e fillojnë. Simptomat e saj zakonisht janë shtrregullimet në cikël, gjakderdhja më e madhe se përpara, ndryshime hormonale e të tjera. Në këtë fazë edhe plakja më shpejt fillon. Është e njohur se në këtë fazë shumë femra kanë probleme me gjumin, zgjohen lehtë, nuk mund të flenë dhe shohin më shumë ëndra. Gjithashtu, paqëndrueshmëria emocionale është karakteristikë shumë e theksuar. Ndryshimet në disponimin e femrave në perimenopauzë janë të paparashikueshme. Hyrja e ekuilibruar në perimenopauzë do ta bëjë edhe hyrjen në menopauzë më të lehtë. Prandaj, është me rëndësi të kujdeseni për shëndetin tuaj psikik dhe fizik kur vëreni shenjat e para.